I pash disa fotografi në rrjetet sociale, a dole të votosh ti apo jo? Po, kjo ka qenë hera parë që ka pas drejt vote. Hera parë? Po, sepse shtetësire ka pas të të vitin e ka ljumë. O, është e vërtet. Nuk ka votu për asë njërën kandidat. Po, si është e mundu, ke dalë të votosh në presidenciale, s'ke votu për asë njërën? Në zirën të apelik, ke të drejt me shkru kandidatë specifik që të të shkruar në qendër. Po, se nuk janë vetëm të këta dy, ka dhe kandidat tjerë, është e vërtet. Jo, ke një apsir të zbrajët, ku mund të shkrua shemë, dhe nëse mi atë vetë a shkrui hemë, mund të dalë e kandidat tjerë. Atërish, nuk është praktike, mirë po, si dhe qoftë, ke të drejt apo pash absolutisht kandidat tjerë. Unë mendoa që ki je pozicionuar diku, ta nina befasove bleron. Jo, se s'ka mund për desë, nuk ka mund, janë dytë kandidatë papranushëm për faktisht. Dytë papranushëm, ha? Shumë interesante. Ja, dhe kjo është një mësim që ne japim për të rindë, edhe pse ata të rindë. Nuk e dinë se ja kam futur gjumë, tani se kemi mbrit. E pas qemë, është në pas qemë, vota i me 2-3 kallë, në dështë a kësha bu kompromis, po. Nuk ka mund të bu kompromis, kompromis me, si në dhe me stigmatizu që votën të mbarë dhe kam e dozë në bjërën tjetë. Së po të pysë për opcionet 2-3-4, me që të opcioni parë bëhet diferenca në qëfar do forme. Mleron, lejo të falenderoj shumë, edhe të them se...